Shqipëria është një vend pjesërisht i lirë. Raporti për vitin 2017 i Freedom House rendit Shqipërinë në vendin e 68 nga 195 vende të marra në analizë. Një vit më parë vendi ynë ishte në vendin e 67. Edhe Kosova në këtë raport kategorizohet në vendin e vendeve pjesërisht të lira, siç ishte edhe vitin e kaluar. Në raportin e organizatës Freedom House vlerësohet se gjatë vitit që lan pas, forcat populiste dhe nacionaliste kanë arritur fitore të rëndësishme në shtetet demokratike. Raporti vlerëson se në nivel global janë shënuar hapa prapa për sa i përket të drejtave politike dhe lirisë. Në vendet që raporti cilëson si të lira, renditen vende të tilla si Brazili, Republika Çeke, Danimarka, Franca, Hungaria, SBA-ja e të tjerë. Lindja e mesme dhe Afrika e Veriut ka renditjen më të ulët në botë për vitin 2016, të ndjekur nga Euroazia, ndërsa njëri prej shkelës dhe më të mëdhenj në vitin 2016 ishte Rusia. Se i përket Ballkanit, raporti vlerëson se proceset korrekte zgjedhore dhe sundimi i ligjit janë përkeqësuar derisa Bashkimi Evropian e ka neglizhuar rolin e vet në promovimin e demokracisë. Përfaqësues të organizatës Freedom House vlerësojnë se BE dhe SBA janë më tepër të fokusuara në çështjet e brendshme.